Po kemi pasur një vizit të kryeministrit grek në Beograd, i cili, du më thonë, në një farë mënyre është shprehur se asë nuk kanë dërmënd të njo Kosovën. Nëse ndjekim trajektorën e gjë, Zoti Kurti mund këtë bërë një 7-8 vizita në Athinë gjatë kësaj periude, më shumë se sa në Norvegji të gruaja. Po ishte, kur e folëm herën e parë, ishte të thashën, ftesa që i bëri Athina Kurtit dhe që nuk i bëri Ramës, kishte të bënte me çështjen Beleri në Shqipëri. Pra, ishte Athina që po mundohesh që të krijonte atë kundërvënjen, duke qenë se Albin Kurti është kundërvën e Tiranës, Ramës, ishte mundohesh që të përdorte këtë luftë të brendshme të shqiptarëve për të treguar që un jam akoma aktor politik tuaj dhe mund të ndikoj në politikën tuaj. Pra, jo sepse Athina ka ndërmend që ka për ta njohur ndonjëherë, atë në gradishën ballkanik, Greqia ka qenë historikisht aleati më i fortë i serbëve dhe serbët bashkë me Greqinë. Si e lexon këtë lëvizje? Jo, është vazhdimsi, ai ashtu, domethënë, ajo është një vazhdimsi e politikës greke që nuk besoj që ka për tu ndryshuar nga vizitat e Kurtit. Nuk është se është një aleancë e re midis Beogradit dhe Athinës. Ajo është një aleancë shekullore tashmë, kanë qenë 1800-të, domethënë, me një aleancë të vjetër ndaj Turqisë, kundër Turqisë dikur. Plus kanë pasur ato lidhje të vjetra bizantine që në kohë mesjetës, domethënë, dhe është një aleancë edhe shpirtërore dhe politike që vazhdon për shumë shekuj që nuk ndryshon se vajti Kurti 8 herë apo 15 herë. Ajo ndryshon vetëm në momentin kur ka një presion shumë të madh nga ana e Shtetit Bashkuar ose nga BE-ja vet që okay, Kosova mbaroi këtë muhabet, do njihet edhe do ndryshojnë. Ky është problemi. Kur dolën atëherë thanë ja, në vajti Kurti dhe e takoi atë dhe Greqia ka ndryshuar mendim. Njerëzit nuk e kuptuan që ajo ishte thjesht një lojë e Greqisë për të përdorur për si tip gjysmë shantazhi ndaj çështjes Belerit këtu që në Shqipëri. E qartë.